Një lugë u thull mollë për 60 ditë, ju ndimon të eliminoni këto probleme shëndetësore. U thulla thuhet të jetë zbuluar diku 5000 vjet para lindjes së Krishtit, kur lëngu i Hardis ishte shndërruar në verë dhe pastaj në uthull. Fillimisht ishte përdorur si ruajtës i ushqimit, por njerëzit pastaj ja kishin zbuluar vetit e shumëta mjekësore. Hipokrati ka përdorur atë për të shëruar plag. Ndërkaq, gjatë shekullit të 18, është përdorur si ilaç natyral për sëmundjen e diabetit, dhimbjet e lukthit e të tjerë. Më poshtë i gjeni disa prej përfitimeve shëndetësore që i sjell uthulla e mollës nëse e konsumoni çdo ditë për 2 muaj rresht. Vetit antibakteriale të uthullës së mollës ju ashërojnë fytin e tharë. Konsumimi një lukë të qajtë me uthull molle ju arikthe nivellet adekuate të acidit në lukë dhe parandalon refluksin acidik dhe spazmat intestinale. Ka efekte antiglicemike dhe në mënyrë pozitive ndikon të sheqerin në gjak duke e parandaluar tretje komplete të karbohidrateve komplekse. Uthulla e mollës trajton shumë çrregullime të lëkurës, duke filluar nga pickimet e insekteve, helmimi me dredhk e deri tek djegja nga rrezet e diellit. Aplikimi i uthullës së mollës ju ndihmon të eliminoni edhe lythat për shkak të prezencës së acidit acetik. E përmirëson shëndetin e zemrës. Uthulla e mollës po ashtu është e larë me kalium, prandaj e mbush trupin me energji dhe trajton lodhjen. Nëse doni të dëgjoni video tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Ju ftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e pat videon tonë.